Përshëndetje të nderuar teleshikues, po japim edicionin e lajmeve në televizionin 4 Plus. Banorët e fshatit Gungas të bashkisë Divjak ankohen se nuk kanë asnjë investim nga bashkia. Për televizionin 4 Plus, ata shprehen se rrugët janë jashtë standardeve, mungon ujë dhe ndriçimi. Gungazi është një fshat në njësinë administrative gradisht bashkia Divjak. Banorët e këtij komuniteti të lënë në harrez kërkuan sensibilizimin e gjendjes nëpërmjet televizionit 4 Plus. Operatori ynë shkoi në fshatin Gungaz dhe mori opinionet e banorëve. Ata shprehen se bashkia nuk i ka trajtuar si fshatrat e tjerë, sepse këtu mungojnë jo vetëm rrugët normale, por edhe ndriçimi. Problem shqetësues për ta është edhe uji i pishëm. Tute ne këto ankesat janë të gjitha të shumë lojshme. Për shembull, këtu rruga na ka lënë për 100 metra rrugë ka lënë të fikshu të shkretë të tjirë. Jemi këte një familje, mështuar prej 10 familjes me herë dhe nuk ka as rrugën e bende, i farvende dhe lanë për gjysëm. Uj për të pire nuk bëhet lafë. Gjelbërim këtu s'ka. Drita nuk ka shumë. Të gjitha gjera këtu nuk kanë funksionuar. Edhe kështu që i lutemi të rrët bashkisë kush është për këtë problem të na sjellin këto gjëra sepse kur vjen fundi fatura e taksave vjen në njësoj. Për koshet e plerave këtu një nuk bëhet la fare një sepse është vjen makina vjen deri në qendër. Këtë nga fundi nuk ka asnjë lloj. Na kanë dalë katër ndaj. Prandaj mos ti veçoj njerëz sepse të gjithë edhe ne njerëz të kësaj bashkie jemi. Bashkia këtu bëre gjysmën e rrugës e gjysmën këtë la ne jemi 4-5 shtëpia na kanë lënë pa drita, pa ujë. Pishëm, pa ndryqim, rrugë, pa kosha plerash, pa shdo gje. Ne taksat i paguim shdo muaj, shdo vit. Përse në ndau ne, 5-6 shpia kemi, këtu 4 shpia kemi, këte në ndau. Në ndau, dhe këshu i betë hidhje bashkis, qeveris, kush ka shuet. Kurse për votime, vinë këtu, edhe thonë që o, da bëjmë këte vit, da bëjmë këte vit. Ja, erdhën e bënë gjysmën, e gjysme e lanë, përsa në ndanë, 4-5 shpje që imi në këtë jetë. 100 metra. Përsa në ndanë, në këtë një gjenë nuk po kuptojmë këtu e qa bëhet, në të qeveri që kemi neven. Pra nda ju lutemi të vini të shikoni, e të hidhi qakull, zhavor, të ashtrojnë asfalt bëhet. Një shtetas i maskuar ka gabitur ditën e djeshme një sasi parash në një biznes i qytetit të Patosit. Shtetasi nuk i ka shpëtuar syrit të qytetarve. Policia ka shkuar me njëherë në vendngjarje dhe ka arrestuar në kohë rekord vjedhësin. Një shtetas i maskuar ka grabitur ditën e djeshme një sasi monedhash në një biznes të qytetit të Patosit. Vjedhësi nuk i shpëtoi syrit të qytetarëve. Policia shkoi më njëherë në vendngjarje, e rrethoi zonën dhe e prangosi hajdutin në një kohë rekord. Vjedhësi hyri në dyqanin e shtetasit KS në lagje 29 marsi, por qytetarët kanë njoftuar policinë e cila ka mbërritur në një kohë rekord dhe e ka prangosur vjedhësin. Hajduti i ditës ishte shtetasi me iniciale FG, 26 vjeç, i cili rezulton të jetë dënuar edhe më parë për vjedhje. Banorët e fshatit Barbullinj, njësia administrative Fjershegan, ankohen pasi nuk kanë vend grumbullim për mbetet urbane. Megjithëse e qytetarëve, bashkia nuk ka ndërhyrë përzgjedhjen e këtij problemi. Banorët e fshatit Barbullinj, njësia administrative Fjershegan, ankohen pasi nuk kanë vend ku grumbullojnë mbetjet urbane. Si shprehen banorët, fshati ka pasur disa kosha për mbeturina, por janë zhdukur. Në këto kushte, banorët janë të detyruar të djegin mbeturinat, duke krijuar probleme për ndotjen e ajrit dhe mjedisit. Me gjithë protestën që ata kanë bërë me shkrim ndaj autoriteteve vendore, gjendja nuk ka ndryshuar. Taksat i paguajmë në rregull të gjitha, me licencë me të tëra, ja ku i djegin plehrat. Ja dhe këto tira, si që janë edhe. Nuk kemi ku të jedhim. Nuk kemi se ku të jedhim për edhe. Pa i nuk është vend grumbullimi? Jo, se është vend grumbullimi. Koshin e kam bler vetë. Ka pasur kosha këtu. Më përpara, ka 3 vjetë, 4 vjetë. Ka qenë 25 kosha, nuk ka asë një koshme. I kanë hegjur gjithë kosha. Ja, këtu, ta një do të djekë parë. Të ndotim dhe ambientit. Mos të fusin e gjopas të këtë po i djegjim. Se s'kemi kujqojnë. Nuk në këtheu njëri përgjigje fare dhe të protestat që u bërë. Asë gjë. Nuk kam shumë zje, plerat janë njëtë gjera. Caj djegim në rrugët, caj kur ikim në Fjershegan me makini që në ndje, nuk ka asin lojnë dushimi. Gjithë morë në gjerat e gjera, nuk e ti cilë dhe përojnë që do vend gjerat. Ne po jetim plerat se ziku të vend. Gjithë dushdoj gjera, s'ka asin loj takse pa pagurë. Që nga pastrimi të tëra. Djegim e... Kanal, s'kem këtë bëjmë, s'kem të bëjmë. Dikin tëra, se të vinë, shikojnë që djekë tjede të atë lagjës, vinë dikin, se thonë nëse këtu qenë për djekë plerë, dhe është për problem, nuk e di si do veprojë. Në reagime, asiloj letrë që do bërë, do mirë, do veprime,
që në dhe ne të veprojmë që duhet. Nuk kemi që të bëjmë, nuk e shumë. A ka pasur kosha këtu? Kosha ka pas. Ka pas kosha, ka qenë diku këtu, di kosha. Ka qenë pas të lagje tjetër, ka të qenë një jetë në fund të lagje këtu. Dhe tani s'ka asnjë. Edhe kur erën që erën dy kosha fillim fshatit, ato hoqin fare, se ndosin se vini një herë javë pastrur, se shumë është problemi, kur jeli pa pastrur, ç'të bën? Pas një lloj ndryshimi ti, as ka ardhur njëri të pyesi fare. Dil deri në fund fshatit, po pati vetëm dy kosha atë shkolla e barbullinjës atje. Në gjithë fshati atje vetë herë. Finalizohet një tjetër operacion për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve. Seksioni për hetimin e narkotikëve në bashkëpunim me komisariatin e policisë kanë vënë në pranga 7 shtetas dhe kanë sekuestruar 60 kg lëndë narkotike cannabis sativa. Në pranga ra shtetasi me iniciale AH dhe kryeplaku i fshatit me iniciale SH. Specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve në bashkëpunim me komisariatin e policisë kanë finalizuar goditjen e një grupi kriminal në fushën e prodhimit dhe të shpërndarjes të lëndëve narkotike. Gjatë operacionit të koduar Hamili kanë rënë në pranga shtetasi AH, pasi janë gjetur edhe sekuestruar 60 kg lëndë cannabis sativa. 42 vjeçari u arrestua për veprën penale prodhim dhe shitje lëndëve narkotike, kryerë në bashkëpunim me shtetasit. ZK 36 vjeç, AK 24 vjeç, FK 38 vjeç dhe HK 60 vjeç. Gjithashtu u procedua kryeplaku i fshatit me inicialet SH 56 vjeç. Materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme. Komisioni Shëndror i Zgjedhjeve në Kosovë ka nisur numërimin e votave të dërguara me postë. Numërohen rreth 11.000 vota, një gjë që nuk pritet të ndikojë në rezultatin e zgjedhjeve. Në Kosovë, qendra për numërim dhe rezultate në KQZ njoftoi se ka filluar numërimin e votave të dërguara me postë, ndërsa pritet të nisë numërimi i votave me kusht për zgjedhjet e pushtetit lokal të mbajtura një javë më parë. Janë rreth 11.000 vota të dërguara me postë në kuadër të zgjedhjeve lokale të zhvilluara më 17 tetor. Këto votime postare nuk pritet të ndikojnë shumë në rezultatet paraprake. Sipas këtyre rezultateve, 21 nga 38 komuna të vendit pritet që të shkojnë në raundin e dytë të zgjedhjeve. Që nga dalja e rezultateve paraprake, partitë politike janë përqendruar në diskutimet për koalicione pas zgjedhore. Raundi i dytë i zgjedhjeve për kryetarët e komunave në Kosovë do të mbahet më 14 nëntor, ndërsa konkurenca më e fortë pritet të jetë në komunat e mëdha të vendit. Posaçërisht në kryeqytet, lëvizja vetvendosja do të përballet me lidhjen demokratike të Kosovës. Ky ishte edicioni i lajmeve në televizionin 4+. Bashkë miropafshim.